Haide, bere. Po i bëjm, ka dal kafja pa shkum. Ta kisha nënën gjall, e t'ja prezentoja kët kafe, do ma kthete mrapa në një sekond. Do isha më martu kur, nuk do isha më punuar në shtëpi, i kam bërë gjitha gjërat punëtore jashtë. I thosha mami, du ljop, dua të punoj në livadh, bëjm ça dush. Po nuk i thosha arsyen pse, po në krye time isha se 15 vjeçare do martojnë. Kështu që ka ardh koha që sot në livadhin ku i majsha ljopët e mia, e kam shtëpinë time, edhe vi këtu edhe bëj relax. So, it's crazy, nuk mund që mi a spjegua dikuj fëminin në mrena 60 sekunda. Oh, të tregoj se një ndër gjërat më kryesore në shtëpinë time është se gjithë zgjedhja është zgjedhje shqiptare. Do të thonë, fëmia e mi nuk han kur gjë tjetër, vetëm ata që ju përgatis unë. Edhe sot ju kam sjell speca të bushur na u thëm na. Si që shef gjysa ka ikë. Mos më hajnë gjithë se dhe unë jam hangri. Por endra ime ka qenë ton jetën teme që mi e godit shpinë e në fshatën ka tunë ku jam rritë, por edhe me kenë afer bu shpies që jam rritë. Tash po va kalzoj shpinë që jam rritë. Këtu e mine e ka kalua ton fëmilin. Kjo në shpia jeme. Si fëmi i kësajte, kem stërkat, jem dasht, jem ra. Gjoja ma kryesore a kënë se ku i kam sjell fëmin e mi për herë të parë, vajzën e malle. E më kujtojt si fëmina gjithmonë vishim këtu, e rishim, ullshim, e le i bashkoshim gurt, se këtu gjithmonë kemi pas gurt. Edhe ma të parën gjonë që e kam ba fotografin e vajzime, edhe sot e kam albumin që ljoj me gurt. Kështu që kjo është një copë ku janë nisi e gjitha. E në atë kohë, në fakt këtu, ku a shpia jeme, tu e kanë do na i thojmë bobe, do dru të mdhaja, dhe aty i kemi pari ljopt. Një pas dy ljopt, që unë i kam shetit në për livadhe. Po tani, fëmija mi vinë këtu në këtë shpi, njëjtin vend ku i kam pas ljopt. Kështu që jeta është mirë. Edhe nuk të pregadis me godit me hangër, mos di me pastrua, do të thëtë nana, halas është gati, edin? Shu që ljopët e më kanë pështua. Mos të ishin kënë ljopët, nuk dhe ishin as pasarellat. Këtu rrishim në mëngjes dhe prishim që ndo një makinë, kur kaloj kësajtet në marte. Edhe si kur fmi, sepse në kam s'kishim autobusa, u lujshim zotit, kur nishim në një vetu që vite, motori kur janë ishim, vetëm se rrishim e legati ishim. Po ishim 5-6 fmi dhe të fmi në ko. Kur se shifshim kalote makina edhe ishte full, në albo të ftyra gjatë kështu o zotë, pas taj në këmë. Më dhënë gjithë këtë e kemi kalua në këmë sëpse s'kishim formë për të shkuar në shkollë. Në qofë se egzistoj të dikush që kite viaturë dhe në asilë të në mërë të rrugës, por të se, është dashtë me ecë. Shumica njerëzve do pëndojnë se kjo është një gjë që i ka ndollë në gjeneratat për para, por jo, është të gjerata ime. Po në moshën 15 vjeçare janë nisa karjerën e modelingut, kështu që më dha oportuniteti i tiki në Gjermani, pastaj Itali, pastaj Francë, pastaj Hollandë dhe pastaj përfundova në Amerikë. Si, nuk e di, as unë. Ishte rruga jote. Ishte rruga ime. Nuk më ndryshohet ajo që shkruhet. It's like heaven. It's like a hidden little gem. You know, edhe ljopë ti kemi këtu. Mi se erdhët në vitoj. Natyra kalëzën të vetën,
Ndëgjo, prej lop vem qënë zotin lop, s'kam ka iki, shifi pak atje. E, këtu në përgjësi mbahen folklore tradicionale të Hans Hotit, të Rjeshit, të Grucë. Kështu që kur jemi kanë fëmi, gjithmonë kemi ardhë këtu dhe i kemi pa përfaqësuesit folklorik. Është një gjë që gjithmonë më meten kujtime, edhe në fakt unë i sjelli fëmin këtu. Tash ndoshta ka pak ujë, por mrena një muaji do thahet kjo era këtu dhe është një vend shumë i bukur. Është livad shumë i madh, kështu vinë me top lojzin. Pastaj është edhe një degë që mund të ecësh edhe thjesht mrena, kështu që është një vend shumë i qetë. S'kam ka shkoj, ikin pas mehet. në lop, do më thënë, do përfundoj, do ngelli me lop. My retirement do jetë aty në Arhelm dhe me lop do bëj retirement. Ku? Edher, Victoria's Secret! Qishi! Op! Por neve duke u rritur pran malazezve, po thuj se në fshatë se në katunin toni keme dhe malazez, edhe shqiptar, gjithë kemi shku me njari tjetrin, kur s'kemi pas probleme. Gjyshi im ishte probatin, nuk e di se si thohet, probatin me shpinë e malazezve. Kështu që kemi pas, por është mes e komshi, është një lidhje, po si ti thosh mes dy vllazërve. Kështu që kur s'kemi pas diferenca, edhe në fshatin ton ka qenë edhe musliman edhe katolik, edhe ortodoks, na bashkon gjuha, na bashkon gjaku, se shqiptarët kur e për jetë smuq me e da shqiptarin, ti kur e më vetë mua qka je, vetëm jam shqiptare. Unë nuk të thëmë se jam e leme në Amerikë, jam e rritu në Malizi, babën e nënën e kam shqiptare dhe fene kam muslimane. Jo, kur e më pyet të thëmë, te i ka je, jo, të shqim shqiptare. Gjithë bota kur e më vetë, where are you from? I'm Albanian. Edhe pik, edhe maq, për shemu kur ishim fëmi, e shkojshim e në Podgoricë, rravë ka ndonë një herë që shkojshim, por ku shkojshim e në Podgoricë, s'ki mujtë ti me folë zyrtare Shqipën jashtë. E ke folë gjithmonë me një zë pak ma të ullët, ose adin je të ka ardhë si kur tërpë, se nuk është praktiku gjusha e Shqipë. Sot unë Shqipën e flasën me disë Beogradit edhe se kam heqë problem. Mirë po herën e parë kur unë shkova në Shqipëri, e njita vetin, taman ashtu shqiptare, nuk disim e ta spikua, edhe pse më thojshin, adin, ti ke akcent tjetër, thëmë, bo, bu, jo malësore, kështu flasim nga Shqipën, së mësë di tjetër qysh. Kjo është rruga për të shkolla ime fillore. Edhe në fakt, këj poligoni këtu nuk ka egzistu kur isha unë fëmi. Neve vetëm kemi dalë dhe kemi ljozur me gurë, me zalë, se nuk ka egzistu. Mirë po, tani e kanë edhe poligonin, edhe shkolla është këto. Unë jam nga të gjeneratat e fëmijëve ku mësuesat na rrafshin. Kështu që ky vend ka kujtime shumë fantastike, por edhe pak të çuditshme. Tani kjo shkolla është e renovuar, edhe është në një kondicion shumë më të mirë se ka qenë kur unë isha nxënëse në këtë shkollë. Mirë po, është një gjë që mburrem, që ekziston tërë. Është e vetëm ja shkollë 1-4 që është vetëm në gjuhën Shqipe, kështu që... Këtu e kam kalu a fëminin. Kjo ka klenë të jasa jeme. A me kërë të kërë. Êshtë... Kjo... Tu kam nej. Wow. Jam kemi ndonë shumë i mirë. Mirë po, nuk ka qenë klasa kështo. Bankat janë shumë të bukur edhe shumë të reja. It's crazy. Ashtë njëra parë që kam hinë kërë shkollë. Qështë se kam dalë. Qërmulla e mos falë. Kam pas zanonë. Edhe pse kam kemi ndonë shumë i mirë, kam kemi dreqë. Kjo që gjithmonë kam pas zanald, o me gjujt me ledra, më rapan, ose me vodi qka. Mirë po mësusin gjithmonë e kam pas për parën, kjo që është dështë më rrujt. Tashti njerëzit e më pysin mua, shumë herë njerëzit e më pysin pse i pësoj fëmin Shqip. Sepse gjuha ime e parë, njetën time ka qenë gjuha Shqip.
Edhe është një ndër gjërat më kryesore për mua, sepse dua që ta kuptojnë fëmia për ka e kanë nënën. Që ti pësoj vet ata që e kam si prindër me i pësua, që ata kur të rriten, dhe të thojnë, okej, a do e flasan mos ta flas, të ta zgjellin ata në fund funit, po të jap vet hapin e parë. Për ata njerëzit do e kuptojnë pëse i pësoj fëmin shqip. Nuk e di, a do e kuptoj dikush, po do e shkruaj. Kusë të pa, Linë, nuk jam e bënë. E goditun, jo, s'ke nevoj mu godit. E lej, pas ke e pastru, e ke e bën lullje. Këto nuk kanë ekzistua kur jem ke fëmi, por na Bela le kishim pësua, le ma mirë se qka kem pësua, ti kishim pas kushtet kështu në shkollë. E më kujtojtë si fmi, unë jam kënë gjanë se shkëllqyëshme. E le shumë mirë, por degin e artit nuk e më lejoshin kur të praktikoj. E në fakt, e kam doren për artiste. Sot punoj në skulptura prej gurit, kur hinë në klasë kështu tash, e le shohë tonë këto vizatime, tonë këto degët artit, zemra më bëhet malë. Pasha, t'ju më zë. Unë isha në tetën klasë, ky mali ka pas disa ushtri Jugoslave në atë kohë. Edhe NATO e bombardoi, se nuk e kishin qartë se çka kishin aty. Aten ka po, edhe bombardoi edhe gjithë shkolla plasën gjamat. Kur s'ka me harrua si fmi, u drill toka, gjysa fmive kënë këcu prej dritareve vetëm me ikë. Edhe i me shpërdar rrugave. Kështu që populli shqiptar, si do kjoft ka vujt edhe shumë, edhe të mira që i kem pas, edhe vujtjet i kem pas, edhe njerëzit ndoshta nuk e kuptojnë pse janë malësort, po ata diasporë, si kur unë, që jem patriota. Jem patriota se kur nuk e kem pas drejtën me kënë kush jem. Unë gjithmonë thomë, ata të Kosovës e Shqipnisë kanë drejtë me folë gjuhën e vetë se janë në vetë vetë. Na jemi në vetë vetë, këtu jemi me gjysh, stërgjysh, babgjysh, por gjithmonë e kem tje vetin se jemi të huajtit, sëpse jemi shqiptarët e malit zi. Pra ta thëmë vetë, mos harroni prej ka vini, u kur s'ko me i harrua, u fëmijëve të mi burin nuk e kam shqiptarë, po fëmijëve të mi u pësoj shqipë. Se kur s'muni me i harrua ata që i ma ba mua, që ka ja ba gjysh i sem, babgjysh i sem e stërgjysh i sem. Edhe nuk dua që të harrojnë fëmija mi se që ka më ba mua. Kjo ka ekzistu, por ka qenë një rrugë shumë e gusht edhe nuk ka pas këtë shu. Trotuarin anë për të ecur, s'ka pas heq. Kjo rrugë u përfundua vitin e kaluar. Kjo fshati Dinosh, këtu unë i kam kaluar po thuj se 50% fëmiris. Ai mali, është mali ku unë si fëmi, me mamin isha të për të mbledhur meder. Hera parë që më kanë mbytë, që i kam su me bon notë, ka qenë në këtë lumë, ku është ai guri i madh atje. Aty jam përmbytë, vetëm se më kurim kanë nxjerrë. E dhëmbin e parë që i kam thyë, ka qenë këtu. Jam lëshu të poshtë dhe i kam ra gurit dhe kam thyë lamin. Kështu që kam memori fantastike këtu. Kam memori me gjyshin, me gjyshen, me dajat, kam memori ma të bukurat fëminis. Ku jeti? Ishën s'kët. Në ti hash bagla, e kush janë vetë? Amina. Qovën ka me putë dhe mi jërë se po të rahi. Qiti ti E, a vritu këtu, mos e mik? A jesh shqiptar ti? A jesh shqiptar? Ka zoja kapicen? Ku ke mami në tatin? Qenë të inqizua. Po ti? Ku i ke tuk? Ku i ke tuk? A të brahi? A për na i faldo? Tëna. Jo shpirtinin, smeri. Tëna. Jo shpirtinin, bashkoj. Vetëm se mos i lani në rrugë, sa në gjunafa është ma barre, me në ardhë dikush me vozit kësajte me pas e keni një në rrugën. U do shme i pësole vlaun, se ti e i mali. Du me shqit. A do me gëzit me shqit, a? Hajde. Gjimonade. Bravo.
Ashtu me lejela e mija godisin e në Amerikë, shisim limonade në rrugë. E sa shitin? E, në Amerikë ka i dolar, po këtu në shite ka 20 centa, bo theke. Vete mos i qitë sheqer, po t'len sheqer i nane, dikush s'ka që e sheqer. Murva t'i blej vetë. Kjo është xhamia Tuzit, kur jam kënë fëmi, unë kam shkun me dreze këto. Sot i kem ditët e javës, the days of the week. E mësuesja Nora tash 2 vjet është më mësua fëmijën shqip.